I lutur që jeni këtu, duke të shumë bukur sonte, faleminderit shumë që keni ardhur, për të thënë një fjalë në lidhje me gjithë të eksperiencë, ftoj CEO-n e Top Medias dhe shpirtin e çdo gjëje, Lori Hoxhën. Mirëmbrëma të gjithëve, unë nuk kam zgjedhur të bëj prezantuesen, por kam, domethënë dua të them dy fjalë dhe preferoj që këtë ta mbani vetëm për ju këtu, prandaj unë ju kam ftuar. Dhe jam shumë mirënjohëse për prezencën tuaj, po e kam shkruar këtë në kokën time veçanërisht për gjithë ju që jeni këtu, kështu që doja ta mbani vetëm për ne. Si fillim, dhia që lexoi emrin e fituesës në Big Brother. Jam shumë i lumtur që jeni këtu, duket shumë bukur sonte. Faleminderit shumë që keni ardhur për të thënë një fjalë në lidhje me gjithë të eksperiencë, ftoj CEO-n e Top Medias dhe shpirtin e çdo gjëje, Lori Hoxhën. Mirëmbrëma të gjithëve, unë nuk kam zgjedhur të bëj prezantuesen, por kam, domethënë dua të them dy fjalë dhe preferoj që këtë ta mbani vetëm për ju këtu, prandaj unë ju kam ftuar dhe jam shumë mirënjohëse për prezencën tuaj, po e kam shkruar këtë në kokën time veçanërisht për gjithë ju që jeni këtu, kështu që doja ta mbani vetëm për ne.